në shtatzanin e parë që kisha në lindje me vdiq fëmia. Isha në gjendje të keqe. Isha në komë, se gjatë shtatzanis gjithçka përjetova. Përshëndetje. Dua të jem anonime. Jam nanë e dy fëmijëve. Në shtatzanin e parë që kisha në lindje me vdiq fëmia. Isha në gjendje të keqe. Isha në komë, se gjatë shtatzanis gjithçka përjetova. Buri më dilke tër natën. U rrokshmi, vjehrra e shtike gjithçka për mu, më maltretoi ke gati çdo ditë në natë. Atë ditë që shkova në lindje, isha krejt fytyrën e nxime prej burrit. Se di qysh kam duru, veç Zoti e din inshallah. Isha pothuajse e vdekur, disa ditë në komë. Familja ime aty kuptuan që ai më ka maltretuar, për atë kam ardhur në atë gjendje. Nëse dashti Zoti shpëtova, fëmia më vdiq, rash në depresion. Buri prap vazhdojke me atë vjetrën, nuk i lejke të dalnë. Kështu e vazhdova jetën, bëra dhe dy fëmi. Tash prap po kam probleme me vjehrën, se buri tash po silet mirë, por vjehra kur s'më len rehat. Mi len krejt punët, tan diten rrin. Span asni gja, so zoj rrin. Silet keq, veç rrin edhe fol. Oshtë re, ama shumë hjeki prej sajna. As fëmijët s'mi këqyr. Shpesh her me mbushet mendja kur po më fol, me hec krejt prej këtu. Po fëmija me dhimsen, se edhe burin e ban për veti. Qka ti thot, a i e ndëgjon. Unë tash jam në hall. Knej vjehrra çdo dit probleme, knej buri më thot, nanë e kam. Asaj nuk i thot që e ki gabim, prap se prap unë bete me ofenduar dhe e lënduar. Si intereson asaj që edhe unë jam bia e dikujt, edhe dikush që jam për mu. Veç lutem që prej Zotit ti vjen. Me ble roba, me njëher më këqyr me zili. Shpesh her them, qysh po më dënon Zotit. Rrin si zoj tër ditën. Span asgjë, del shëtitet e jeton jetën. Për femijet e mi them, veç sabër e selamet, po kur do me vije mua ajo dit që ti them, edhe unë kam kështjelën time, e zdoje më shërbëtoria yte. Ju përshëndes të gjithëve.